Ja, Atrex Ramusaj ka thyer më në fund heshtjen me një postem që bëre në Instagram. Ajo konfirmoi se është në Dubai dhe se po kthehet në Shqipëri, pas gjithë atyre zhurmave që u shkaktuan nëpër mediat shqiptare. Beatrix edhe njëherë doli fitimtare. Të jetë pastërt, një këngëtare talentuar dhe artiste merituar. Nga makina luksoze që e ka shkrepër në fotografi, duke se është gati për të kthyer në Shqipëri, pasi do të jetë finalja Big Brother VIP. Sigurisht që duhet të jetë pa tjetër pjesë e Big Brother VIP dhe të mbështes Donaldin në finalen e madhe të Big Brother VIP Albania.